Njihu me hepatitin dhe pro tani, ishte motua e ditës botrore të hepatitit, smundje kjo e cila është mjaft të përhapur në Kosovë. Vetëm në 3 vitet e fundit në klinikën infektive janë identifikuar 423 raste me hepatit. Drejtori klinikës infektive Hamdi Ramadani tha se furnizimi me barna për hepatit C është i mirë, ndërsa për hepatitin B ka mungesa. Që nga vitit 2009, në klinikën tonë, klinikën infektive, trajtojnë edhe rastet shumë të randa ose të randa të infekcioneve kronike me hepatit B dhe infekcioni kronik me hepatit C. Për hepatitin B dhe C, mund t'ju thamë kështu, me plotë përgjegjësi se mirë qëndrojmë në aspektin terapeutik, për mjekimin e hepatitit B, kronik B, pak ose kemi her pas herë dhe vështirësi për shkak se në disa situata na mungon bari që quhet tenofovir. Shefi zyrës së OBSH-s Skënder Syla foli për rëndësinë që ka testimi dhe diagnostifikimi. Të tjera edhe në Kosovë vlerësohet që ka nevojë për kampanja shtesëve dhisuese, meqense të dhënat globale tregojnë se vetëm 5% të individëve të cilët kanë forma kronike të hepatitit e dinë se janë të infektuar. Vetëm rreth 1% testohen në mënyrë të rregullt, andaj në të gjitha këto aspekte ka nevojë për edukim shtesë, promovim shëndetësor. Zëvendës Ministri i Shëndetësisë Izzet Sadiku tha se ministria është e gatshme për të qenë pjesë e strategjive globale me qëllim të parandalimit të kësaj sëmundje. Ministri i Shëndetësisë, të cilat është e gatshme për të përkrah të gjitha angazhimet që ka bërë klinika dhe institucione tjera, institucione publik me qëllim të parandalimit, diagnostifikimit dhe trajtimit të kësaj sëmundje. Hepatiti është inflamacion i mëlçisë, shoqërohet me vdekje të hepatociteve. Zverdhja është një nga shenjat e sëmundjes.